Ju lutem prezentohuni. Unë jam Nora Imeri. Si për ndihni vetën? Shumë e kënaqshme. Jeni e kënaqshme me këtë zgjedhje që më merr mendje se është hera e parë e cila vërtet një kontribut do të bëni të madh. Po, shumë e kënaqshme. Atëherë unë ju uroj suksese dhe gjitha të mirat pra. Faleminderit.